Ishtë finalisti i reality show-t Donald Veshaj ka trazuar sërish rjetin me antë një story në Instagramin e ti personal. Aktori ka reaguar për herë të parë duke thënë se nuk ka folur pasi çdo gjë e ka treguar brenda shtëpisë, bashkë me të mirat dhe të këqijat. Ai gjithashtu kishte shkruar se jetën e ti do të trajtoj në mënyrë reale tani që kamerat janë fikur. Donald shprehet se ka kërkuar falje aty ku duhet dhe ka mbyllur portat që nuk duhet i kishte hapur kur më parë. Ndërkohë që bora shkrihet, Donaldi do të merret me art dhe do të gjej forma për t'ju kthyer njerëzve dashamirësinë që i kanë dhënë. Unë nuk ju njoh shumë për jush, por mund të them me bindje që ju më keni njohur disi mua. Në muajt e kaluar përpara syve tuaj kam ndarë një pjesë të vetes time. Kam gëzuar, kam qarë, kam luajtur, kam fituar e diku edhe kam gabuar. Nuk kam folur që nga mbarimi i reality show-t, sepse unë besoj që çdo gjë që kisha për të treguar e thash aty me të mirat e të këqijat e mia, dhe jam i lumtur për eksperiencën, por i penduar për humbjen time aty. Një humbje që po mundohem të rifitoj që në momentin që dola e këtu nuk po flas për çmimin e madh. Ai program ishte qef dhe unë mendoj që i mora, por dhe i dhash maksimumin tim. E ndërkohë që kamerat janë fikur, uroj të kuptoni e të respektoni që tani më kjo është jeta ime reale e si të tillë dua ta trajtoj. Kam kërkuar falje aty ku duhet dhe ku meriton dhe kam mbyllur portat që nuk duhet i kisha hapur kurrë. Me ndihmën e kohës së të diellit uroj që bora të shkrihet. Deri atëherë do bëj më të mirën që artin tim të shprehem në format që unë di dhe dashamirësinë që kam marrë gjithë kësaj kohe të kem mundësi të ju a kthej. U shpreh Donald Veshaj në Insta story-n e tij.